Një emër i lavdëruar, një fytyrë ndriçuar, histori shumë e dëgjuar, moral i lartë, rrugë për shkruar, mendje e ndritur, lider i papërsëritshëm, vula e pejgamberëve, libër që ecën mbi tokë, bartës i mesazhit të shenjtë, mëshirë për të gjithë botët, jeti o Muhammed. Dua që Zoti të i përgjigjet lutjeve tona, që duke të dashur ty të nashtohet besimi, e duke të pasur shembull ty të nashtohet durimi, duke të pasuar ty të nashtohet shpërblimi. Në çdo raport me ty, o i dërguar, duke të dashur e ndjekur çdo hap tëndin, do ta gjejmë shpëtimin. Figura e vetme publike që nuk pati jetë të errët private, është profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të. O i dashuri Mustafa, bukurinë e mbëlsinë e shprehjes nga ty e morëm, besimin e qeltër ndaj të madhërishmit e butësin njërzore me skrijesash nga ty në zemrat e mendje tona e kaletëm. Termët mirësi, sinceritet e shuajtje i ignorancës, nga ty në fjalorin e gjuhës e praktikën e zemrës e thërëm. Me paracitjen tënde, bota mori një kahje drejt dëlësis e përparimit. Emërin dritur e shembulli pashuar për herë në histori njërzore, si i til do të valvitesh. O i dashuri i zemrave tona, me pranim të ndë mirësi ku do reflektove, me sakrifica tua vuajtje tona në lehtësove, me butësin të ndë ashpërsi në zemra tona më njanove. Ishe Kurani gjallë, që boten me mirësi e gjallërove, për t'i lënë një shëmbulltyr njerëzimit, gjatë të rjetës tënde punove.